Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nga arat të vitaminat, ja ushqimet më të mira për shëndetin e trurit. Ushqime që promovon shëndetin e trurit është elbësor për mirë qënje dhe funksionin kognitiv. Ngrënja e ushqimeve të dura, ka një ndikim të fuqishëm sepse truri ka nevoj për furnizdim të vazhdueshëm me lëndë ushqyese për të funksionuar në mënyrë optimale. Ushqyesit ndihmojnë në mbrojtjen kunder stresit, reduktojnë inflamacioni dhe mbështesin, rritjen e qelizave të trurit. Nutricionistja Lisa Andres sugëroj disa ushqimet të cilat janë më të mira për shëndetin e trurit dhe munden që të përmirësojnë për qëndrimin. Arat janë një ndër ushqimet më të shëndechme, sepse ofrojnë një sër përfitime shëndecore. Arat në veçanti janë të shkëllqyera për shëndetin e trurit, për shkak të përmbajtjes të tyre të pasur me acitit e indyrore omega 3. Avokado është gjithashtu e shkëllqyër për shëndetin tuaj të trurit. Andres gjithashtu të regon për kontributin e tyre të shëndetëshëm të indyrave të pangopura të cilat munden të ulin kolesterolin dhe të mbrojnë zemrën tuaj dhe trurin nga dëmtimi. Nutricionistja pohons të shega përmban një bollëk polifenolesh dhe kimikatesh të tjera bimore me veti anti-inflammatore, të cilat janë qelsi përruajtjene shëndetit të trurit. Perimet me gjete jeshile duke përfshirë spinacin janë heroj në fushën e shëndetit dhe fokusit të trurit. Andres, vërense, zarzavatet me gjete janë të pasura me vitaminë, C, beta karoten dhe antioksidant të tjerë të cilën dihmojnë në vonimin e plakës të trurit. Këto fruta të vogla por të fuqishme ofrojnë një sër përfitimesh për shëndetin e trurit ton. Gjithashtu, ne këtu do t'ju njohim me vitaminat më të mira për trurin. Shëndeti mëndjes bazohet djeshëm në një regjim të pasur ushqimor me produkte të cilat stimulojnë gjdo që listë të ti. Këtu ne do t'ju njoj me listën e vitaminave më të mira të cilat furnizojnë trurin, përmjërsojnë kujtesën dhe gjithashtu performancën të uaj mendore. Këto janë vitaminat më të mira për trurin. Vitamina A Të gjithë njojnë vlerat e vitaminës A për shëndetin, por kjo vitaminë, është thelbësore për zhvillimin e shëndetshëm të trurit. Vitamina A zgjeron aftësinë mendjes dhe të sistemit nervor. Ajo përmirëson gjithashtu ndërlidhjen me zonën e kujtesës dhe mësimit dhe zonën e qelizave. Kjo vitamin gjithashtu shërben si antioksidant, një mjet i fuqishëm kundër radikaleve të lira. Burimet më të mira të vitaminës A janë spinaci, pjeshka, mëlqia dhe kajsit. Acidi folik është një nga format e vitaminës B9 dhe mba në kontrol që lizat e trurit. Acidi folik forcon kujtesën a fatë shkurëtër dhe vigilensën dhe largon amullin në veprime dhe letargjin. Disa prej burimeve ushqimore më të pasura me acid folik Janë barishtet, thjerzat, fasulet dhe bishtajoret. Vitamina B6 është një nga vitaminat e kompleksit B e dobishme për një kujtes të fort. Disa nga burimet më të mira të kësaj vitamine janë piepri, mishi, dritrat e pasura dhe fasulet. Vitamina B12 Kjo vitamin është jetësore për shëndetin e qelizave nërvore. Ajo mban të paprekur mjelinën e cila mbulon fibrat nërvor dhe lëshon impulse elektrike në tru. Në këtë mënyrë kjo vitamin parendalon së mundit e trurit. Vitamina B12 parendalon depresionin dhe luhatit e umori dhe rrit vigilencën. Ajo parendalon humbjën e kujtesës. Disa nga burimet më të mira të kësaj vitamine janë peshku, mishi i derit, shpendove dhe i vicit. Ju gjithashtu mundet që të përdorni edhe suplement të vitaminës B12 në farmaci. Të dhëna të regojnë se spirulina është shumë e pasër me vitaminën B12. Vitamina C, radikalet e lira janë një rezdik madhori që lizave të trurit, mënyra më e mirë për të parendaluar dëmin e këtyre radikaleve është marja e antioksidantëve. Vitamina C luan këtë rol shkëllqyëshëm dhe siguron shëndetin jo vetëm të trurit, por edhe të sistemit imunitar dhe të zemrës. Burime të mira të vitaminës C janë agrume dhe bishtajore. Vitamina D dikmon shëndetin e qelizave të trurit dhe mirëmbajtje e tyre, burimet të mira të vitaminës D janë shpendët, nish i vicit, mëlqia, djathi, peshku e të tjerë, vegetarianët mundën që të konsumojnë kërpudha të cilët përmbajnë vitaminën D2, një formë e vitaminës D. Drita e djelit është gjithashtu një burim i mirë i kësaj vitamine. Vitamina E Kjo vitamin bron që lizat e trurit dhe nervave dhe e një kost ishte mbrona të nga dëmtimet e shkaktuara pre radikaleve të lira. Ajo ndalon ose të vonon progresin e sëmundjes mundjes të alëzhajmer të këtë moshuarit. Patatja e mbël, barishte, dritra dhe arorët janë burime shumë të mira të kësaj vitamine. Gjithashtu këtu do të njohim edhe disa ushimet të tjera të mira për shëndetin e trurit. Rukola Studime të regojnë se njerëzit të cilët ha një ose dy racione me të gjelbra në dit kanë aftëstin me ndore të dikujt një mbëdhjet vjet më të rrisë a ta të cilët nuk konsumojnë barishte dhe perime të gjelbra. Rukola është një nga barishtet më të mira për trurin, është një barishtë me dhëntit të shumëta për shëndetin e mirë. Boronicat, ky frut pylli është një nga ushqimet më të mira për trurin. Konsumimi i boronicave ullë rezdiku në alëzhaj në 53%. Si pas të të gjitha frutat e pyllit janë të mira për shëndetin, por boronicat janë të pasura me flavonoid. Flavonoidot janë substancat të cilat e mbrojnë trurin nga stresi oksidues e verda e vezës. E verda e vezës përmban vitamin të kompleksit B që përmjërsojnë shëndetin e trurit. Këto vitamina forcojnë kujtesën dhe ndihmojnë që lizat e trurit të komunikojnë në mënyrë më efikase. Vaj u lirit Shkencëtarët konfirmojnë se konsumimi i vaj të u lirit mbron aftësit e kujtesës. Salmoni Gjithashtu, Ky peshk është i pasur me acidet i ndyrore omega 3 të cilat janë në thelbësore për shëndetin e trurit. Këto acide i ndyrore paksojnë inflamacionin dhe stresin oksidues në tru. Ato gjithashtu ku fizdojnë kurjen e trurit si pasoj e moshës. Salmoni përmban vitamina si fosfor, zinc, kalium dhe si edhe grupi vitaminave B, riboflavin, niacin, tiamin, B6, folat dhe B12. Arrat Edhe arrat konsiderohen të mira pas të ato përmbajnë acit alfa-linoleik, një acit induror me bazë bimore. Ekspert të thonë se njërzit të cilët konsumojnë regullisht arra janë më inteligent dhe më të mprejtë pra arrat ndihmojnë në funksionimin më të mirë të trurit. Arrat kras të mirave që silin për trurin përmbajnë edhe vitamina, ushqenë flokët, luftojnë kolesterolin. Nësë të doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësë i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.